Zoti Ladrovci, si që e pam në këtë insert, ajo që kërkoj Kosova ishte t'i thoshte miru pafshim Serbis, pra bye bye Serbia. Por, nuk është ende antare e kombeve të bashkuara, një vend antarë me të drejta të plota, nuk është bërë akoma. Qëfar për bëhet për të arritur këtë? Kur do të bëhet Kosova, antarja e 193 e kombeve të bashkuara? Si se dini, Kosova është pranun nga shtetet më të fuqishme në botë, si nga shtetet e bashkimit evropian, nga shtetet e bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, Australia, Japonia. Pra, është pranun nga shtetet më të fuqishme të botës. Me miqë ta, ne po punojmë fort për të na pranuar edhe shtetet e bashkimit evropian, pa shtetet e bashkimit evropian dhe jemi shumë afër, por për arsye se ato kanë problemet e veta, ne akoma nuk jemi pranuar nga këto. Ne po ashtu me MIST po punojmë shumë që në fund të vitit 2015 të jemi shteti i pranuar në kombet e bashkuara. A mendoni se është bërë mjaftueshëm nga Kosova, nga qeveria e Kosovës, nga gjithkush në Kosovë, që të arrihet ky pranim, apo ka një pengesë e cila është vështirë për t'u kapërcyer? Ne mendojmë se është duke u punu dhe u punu fort, por a është bërë mjaftueshëm nuk mund ta themi, se po t'ishte bërë mjaftueshëm sigurisht se sot do ishim pjesë e Kombeve të Bashkuara. Zoti Ladrovci, ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj ishte të njëjtën e kaluar për herë të parë në Beograd pas 25 vjetësh. Në një takim të ministrave të vendeve të rajonit. A do thotë kjo se ka një hop cilësor, një përmirësim në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë, apo vendoset një lloj normaliteti në këtë marrëdhënie? Siç e dini, ne po punojmë shumë që ti normalizojmë të raporte me shtetin serb, sepse ne jemi edhe në kufi bashkë me shtetin serb. Shkurja e ministrit jashtëm, zotit Enver Hoxha në Beograd, në një farë mënyre, de facto është pranim edhe i Kosovës, por de jure akoma Serbia nuk i ka pranu Kosovën dhe po shpresojmë që këto kohën shumë shpejt do të apranoj Kosovën. Ne po punojmë që t'i kalojmë gjitha ato krime që jenë bërë në Kosovë dhe ne jemi ata që duhet falim dhe kemi falë. Unë vi vetë nga një familje që kam humë 3 antartë familjes dhe kam 3 plagosur në familjen tëmë, dyher shpi djegur, por ne prap jemi të gasjum që të falim. Pra ndaj edhe Kosova dë pranëj që ta falë vetëm e vetëm që pobojtan të jetojnë të lirë në Balkan dhe në bashkimin Europian. Po, a ka gatishmëri nga Serbia për të bërë këtë? Unë mendoj që nuk është publiku në Serbi, ka gatishmëri të bëj, por unë mendoj që akoma politika është një politikë që ndiqet nga ishë politika e Slobodan Miloševićit. Ndërkohë edhe Shqipëria po përpiqet të bëjë të njëjtën gjë, të krijojë një normalitet në marrëdhëniet me Serbinë, të përmirësojë marrëdhëniet, të hapë rrugën për një bashkëpunim më të madh ekonomik midis dy vendeve. Kryeministri Rama do të shkojë në Beograd, pak sipas asaj që është parashikuar, është marrë vesh me kryeministrin serb Vučić më 10 nëntor. Si shihet nga Prishtina kjo vizite e kryeministrit Rama atje? Po vizita e kryeministrit Rama në Serbi shihet në format ndryshme si shihet edhe këtu në Shqipëri. Disa thonë duhet shkoj, disa thonë duhet mos shkoj. Edhe në Kosovë ka zërat tilë që i thonë se nuk duhet shkoj dhe disa që thonë duhet shkoj. E sidomos mas zgjarjeve 14 tetori që ndodhen në Partizan Beogradit, në mes kombëtarës serbe dhe asaj shqiptare, është vështërsu i qikë. Por, qeveria Kosovës i ka dhënë mendimin se duhet shkoj dhe duhet bisedojmë. Si pas jush, qëfar të regoj kjo ngjarje në stadiumi Partizan të Beogradit dhe vendimi i UEFA-s që pasoj, i cili dënoj në të njëtën mënyrë, qoftë viktimën, qoftë agresorin? Por, unë besoj që gjithë opinioni, gjithë njerëzit në Evropë edhe në botë e kanë pa se kush ishte fajtor, nuk ka rëndësi kujt ju hëdhë fajë, rëndësi ishte të ashojnë se kush e kishte fajnë dhe kush e bere fajnë. Nga ona ime dhe nga ona e shumë qytetarve, ku dënë botë edhe të medjave ma prestigjoze, u deklaru se fajë ishte i Serbisë. Ndërko, le të kthehemi në Kosovë. Janë bajtur zgjedhjet parlamentare, u bën disa muaj, tashmë Kosova nuk ka një qeveri të re të dalë nga këto zgjedhje. Si e shihni ju daljen nga ky ngërç i cili po e dëmton Kosovën, edhe në planin diplomatik, edhe në planin politik, por edhe ekonomik? Në Kosovë, pra, me mbajtën zgjedhjet qendrore me 8 qershor, për shkau përgëzuar edhe nga personalitetet ndryshme.
Unë vetë kam pas rastin që me ambasadorin Arvizu të bisedojmë dhe ajmë ka thënë që ju duhet jeni krenar për shtetin tuaj, për zgjedhjet shumë mira dhe demokratike që u zhvilluan në Kosovë. Me vonë u bën një ngërç politik për cilin procesi shkoi edhe në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese e dha mendimin dhe ky ngërç duhet të kalohet nga udhëhesi ton politik. Mendimi ishte se kryetari i parlamentit do i takon partisë fituese të dalin nga zgjedhjet apo koalicionit fitues dalin nga zgjedhjet. Por problemi është se për ta formuar qeverinë duhet numrat, prandaj bllokun në këtë rast i ka numrat, ndërsa kushtetuta e jep se kryetari i parlamentit të jetë nga partia fituese. Po, megjithatë, si e shihni ju daljen nga kriza? Domethënë kjo është e qartë që ka një ngërç aty midis një partie e cila fitoi shumicën e votave dhe një bloku i cili ka shumicën për të formuar qeverinë. Si cila do të jetë mesmja? Unë besoj që liderët tonë do ta gjojnë një kompromis, pra do ta gjojnë një mundësi daljes nga kjo situatë që do të ketë një qeverisje, besoj unë, edhe besoj që është mirë të Kosovë, një qeverisje me bazë të gjonë, pa përjashtu asnjë parti. Kjo do të thotë që PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, partitë e pakicave do të jenë në një qeveri apo disa prej tyre? Unë besoj që do ta gjojnë një zgjidhje lidertan dhe nuk do të ta lejojnë që Kosova të shkoj në zgjedhjet të jashtëzakonshme pasi që i moshi i Kosovës po vjen duke u zbehë dhe kemi një rëmje të interesimit të ndërkombëtarëve për Kosovën derisa po e zgjasim këtë ngarsh. Kur e shihni ju? A keni parasysh ndonjë ose a kanë mundësi për ndonjë afat kohor kur pritet jetë kjo zgjidhje cila do të qoftë? Unë besoj që kjo zgjidhje do jetë në fillim të muajit nëntor. Sa janë mundësit që Kosova të shkojë në zgjedhje përsëri, zgjedhje të jashtëzakonshme? Po tash unë po besoj që liderët tonë do të jenë përgjeshëm dhe nuk do ta lënë Kosovën të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. A do t'i leverdiste partisë kryeministrit aktual Thaçi që të shkonte në këto zgjedhje? Unë a do t'i leverdiste bllokun? Unë si diplomat tash nuk më lejohet të them se kujt çka do t'i leverdiste, por jam i bindur që liderët tonë do të gjojnë zgjidhje. Mirë, zotit Ladrovci, ne kemi edhe një pyetje të fundit që e quajmë pyetje pa protokoll. Shpresoj që të marrë një përgjigje konkrete nga ju për këtë. Ka pasur informacione kontraverse, kontradiktore, në lidhje me emrimin tuaj si ngarkuar me punë në Tiranë, pas largimit të ambasadorit Selimi. Si do të përgjigjeshit ju këtyre akuzave, informacioneve, atë çka është thënë? Kishte zera në Kosovë, kunder emrimit tim, kishte edhe zera që shpifnin si që ishte rasti deputetit Bali Muharremi, i cili, për cilin nuk më vjen keq, sepse aje është një oficer i karrierës, i cili ka bo shkollë në Beograd, dhe lider shpirtëror Serbisë kanë thënë edhe kanë shkru se Serbet janë shumë të zëtë që edhe rënën, gënjështën, të kthej në artë. Pra ndaj Baliu e ka kryu aty shkollimin dhe unë besoj që gënjështën e ka kthej në artë. Dëmë vingë të keqë nga zoti Haradinaj që mund të ketë besu këtë artë të Bali Muharremit dhe të ketë edhe të mos e ketë respektu të pakten miqasinë 20 vjeçare mes dy familjeve tona. Po, për çfarë ju ka akuzuar konkretisht, zoti Ladrovci? Zoti Bali Muharremi më ka akuzu se gjoja une e kam thirë dhe i kam kërku që takohet me një njërit madhë për t'ja dhonë votat Partisë Demokratike të Kosovës, gjë që nuk është as pak e vërtetë. Po, ju a keni bërë fushat për Partinë Demokratike të Kosovës? Une, derisa nuk jam e mëru si ingarkum me punë në Tiranë, sigurisht që i kom bo fushat. Por kjo gjë është nërprej në momentin që ju keni hyrë në karierën diplomatikë, apo jo? Sigurisht. Ambasador, ose ingarkuar me punë, shpresojmë të ju shohim shpejt si ambasador, ju falenderoj për intervistë. Faleminderit edhe juve.